Shala Swiss Group. Oferte gjërë me shërbime të shumta, Shala Swiss Oil, karburante dhe vajra cilësore me çmime të lira dhe oferta atraktive për të gjithë klientët. Shala Swiss Group, me të gjitha në një vend. Shala Swiss Restaurant, Shala Swiss Motel dhe Shala Swiss Market. Gjendemi në ish kombinatin e lëkur këpucëve në Pej, me pika të reja në fshatin Leshan dhe Kliqin, e së shpejti edhe ma për jush. Vizitoni faqen ton shalaswissoil.com, Shala Swiss Group.